Tronditen Princ Leka dhe Blerta Celibashi, përdoruesit në rrjet ju bëjnë të papriturën. Një situatë e papritur ka ndodhur në postimin e moderatores Arbana Osmani në Instagram. Moderatorja njoftoi se të ftuarit e parë në emisionin e saj për këtë sezon do të jenë Princ Leka dhe partnerja e tij Blerta Celibashi. Mirëpo kjo nuk është pritur aspak mirë nga përdoruesit e rrjeteve sociale. Pikërisht në këtë njoftim të Arbanës ata kanë shpërthyer me komente negative nga më të ndryshmet. Kjo situatë vjen pasi dyshohet se Princ Leka u nda nga ish-partnerja e tij, aktorja Elia Zaharia, për shkak të tradhtisë me fotografen e tyre. Megjithatë, këto mbetën aludime dhe nuk u konfirmuan kurrë.